Përshëndetje nxënës të dashur, mirë se po takohemi sërish me lëndën teknologji me TIK për klasën e 7, me mua mësimdhënësin e lëndës Agron Gashi. Nga njësia sot me mësimore do mësojmë për aktivitetet e ndryshme, praktike, nga ruajtja e mjedisit. Rezultatet e nxënit për lëndë nga kjo njësia sot me mësimore është krijon ide për ruajtjen e mjedisit për realizimin e aktiviteteve të ndryshme praktike. Të shofim se çka do mësojmë nga kjo njësi mësimore, ne do mësojmë se çfarë është ndotja dhe si duhet ta ruajmë ambientin. Ruajtja e mjedisit është praktike mbrojtjes së mjedisit në nivel individual, të klasës, shkollës, të organizatave ose qeverisë, në dobi të mjedisit natyror dhe të njerëzimit. Ndotja paraqet hedhjen e materialit ndotës në mjedis. Ajo shkaktohet kryesisht nga aktivitetet e njeriut, por gjithashtu mund të jetë edhe rezultati fatkeqësive natyrore. Për ta parandaluar ndotjen e tokës, duhet menaxhuar mbeturinat në mënyrë të duhur, duke praktikuar metodat e caktuara bujqësore. Ndotja e ujit paraqet hedhjen e materialeve kimike, fizike dhe biologjike në lumej, liçene apo dete. Këto materiale shkatrojnë cilësinë e të ushqyrit dhe jetesës së gjallësave në ato ujra. Të shohim se si mund ta parandalojmë ne ndotjen e ujit dhe të ajrit. Mënyra më e mirë për parandalimin e ndotjes së ujit është që të mos hedhim mbeturina dhe materiale të tjera të dëmshme në burimet tona të furnizimit me ujë apo në lumej. Ajri mund të ndotet nga grumbullimi i substancave të rrezikshme në atmosferë, të cilat rrezikojnë shëndetin e njerëzve dhe jetesën e gjallësave tjera. Mënyra më e mirë për parandalimin e ndotjes së ajrit është të ecim në këmbë ose të ngasim biçikletën, ndërsa automjetet të ngasim më pak. Shohim disa elemente kryesore se si të kontribuojmë për ruajtjen e ambientit. Ecja me këmbë në vend të përdorimit të automjetit, kursimi i energjisë elektrike duke fikur dritat në hapësirat e pashfrytëzueshme, përdorimi i qeseve të letrës ose të tekstilit në vend të qeseve plastike, mbjellja e pemëve në kopshtet tona, hedhja me mbeturinave në vendet të caktuara, ruajtja dhe kujdesin ndaj florës dhe faunës në mjedisin ku ne jetojmë. Krijimi i publikimeve për vedisimin e ruajtjes së mjedisit. Ju, si aktivitet praktik, duhet të krijoni një listim me disa fletushka ku mund të përfshini disa veprime, pra në programin Microsoft Word, përgatitni një fletushkë ose fletpalosje për sensibilizimin e nxënësve, shokëve tuaj ose shoqeve për ruajtjen e ambientit. Në këtë fletushkë mund të përfshini këto veprime: mendo sot që të kesh një të ardhme më të mirë. Mjedisi është gjysma e jetës sonë. Ajri pastër për jetë të shëndetshme dhe të gjatë. Një llamp më pak më shumë energji, më pak ndotje. Të shpenzosh më pak letër do të thotë të kesh më shumë pyje dhe më shumë oksigjen. Mbillni një pemë për një botë me të gjelbër. Respekto ndarjen e mbeturinave sipas shportave të vendosura. Si aktivitete praktike tjera, ju duhet të bëni një planifikim dhe realizim të aktiviteteve të ndryshme në shkollën tuaj. Kemi disa ide për realizimin e aktiviteteve praktike për ruajtjen e mjedisit. Ju mund të organizoni së bashku me klasën një program i cili përfshin ekspozit arti me objekte dhe dizajne të bëra nga materialet ricikluese, videofilma të krijuar nga ju me celularët tuaj rreth ambientit, demonstrime të ndryshme me materiale ricikluese, si dhe ta krijoni një dramë të shkurtër lidhur me ndikimin e teknologjisë në mjedis. Me shpresën që keni kuptuar nga kjo njësi mësimore, ju ftoj ta ruani mjedisin
Miru takofshim në njësi tona të radhës.